Përshëndetje të gjithëve, unë jam Kristina dhe këtu jemi në Bulza. Sot kemi të ftuar një grup shumë interesant. Ata vinë nga Vjena dhe kanë ardhur pikërisht për festivalin Cloud Festival, i cili organizohet në 1 vjetorin e Resë. Ne kemi të ftuar në studio grupin, i cili më pas do na këndoj edhe live këtu në studion e Bulzës, si dhe një nga organizatorët e këtij festivali, është pikërisht Iris. Përshëndetje dhe mirë se erdha në Bulza. Faleminderit për ftesën dhe mirë se u gjetëm. Shumë faleminderit që do na bësh të mundur edhe këtë intervistë, duke qenë se djemt flasin vetëm anglisht. Dhe gjuhën e tyre, sigurisht. Gjermanisht. Pyetja parë sigurisht është në lidhje me ardhin e tyre në Shqipëri. Si u bë mundur kontakti me ta dhe nëse është hera parë që vinë në Shqipëri? Djemt vinë janë grupi Cobario nga Vjena. George can make a translation now. Mund të na prezantoj diçka në shqip. Ladies and gentlemen. Po sigurisht ata kanë mësuar shqip. Yes. Just we're gonna taste it. Dhe ta provojmë. Zonja të sotërim, mirëditë, ne jemi Cobario nga Vjena. Faleminderit. Këto janë fjalët që ata kanë mësuar këto ditë. Kanë performuar të mërkurën në Festivalin e Resë. Festivali i Resë është me rastin e 1 vjetorit të Resë në Tiranë. Siç dihet, Reja është krijuar nga një arkitekt japonez me emrin So Fujimoto. Ka qenë më herët në Serpentine Gallery në Londër dhe tani vjen në Shqipëri dhe feston 1 vjetorin e saj. Për këtë ditëlindje ne menduam që të mos festojmë vetëm 1 ditë, por të festojmë 1 javë rresht, pikërisht, me një festival që fton performues të ndryshëm nga bota. Kemi rreth 60 performues, disa prej tyre janë edhe djemt këtu që vinë nga Vjena dhe për këtë duhet falenderojmë sigurisht ambasadën austriake që bashkëpunoi me Bashkinë e Tiranës dhe Marqënësinë e Parqeve të Rekreacionit për të mësuar ardhin e tyre. Duhet tekstuar që ata kanë qenë më herët në një festival, po themi ose në një koncert në Meksiko dhe prej andej vi këtu, pra kanë pasur një udhtim gjatë dhe performanca e tyre në Resë shkoi shumë mirë. Cila është muzika që djemt performojnë? E veçanta e tyre? And what you're special in this? The special thing in our group is our instrumentation, because we have 2 guitars and 1 violin, and sometimes we also add a piano. Pra e veçanta e grupit është që këta luajnë me 2 kitara dhe 1 violin dhe her pas here kombinojnë 2 kitarat me 1 piano. And also very special is that we compose our songs everywhere we are. So we are touring around the world, and in every country we try to get some influences from music. Pra e bukur e këtij grupi është që ata udhtojnë shumë nëpër turne, nëpër festivale dhe koncerte të ndryshme dhe në vendet ku janë këta e kompozojnë vetë muzikën e tyre. Kjo është gjë shumë e bukur. Këngët që do të dëgjoni më vonë, që janë të kompozuara nga ata, Showdown apo 7 Seas, apo Reconquista, edhe say it well, okay, Reconquista, janë këngë që ata i kanë kompozuar duke udhtuar në vende të ndryshme. Djemt luajnë muzikë gypsy classic, domethënë lloj muzikës që luajnë. Ju thatë që ata i kompozojnë vetë dhe marrin më të mirën nga të gjitha vendet. Cilat kanë qenë disa nga turnet e tyre më interesante, përveç Shqipërisë sigurisht? Can you say some of the places where you have been performing before coming in Albania? Yeah, as I think you said before, we've been to Mexico just a week before. Siç e përmenda dhe unë më herët, ata kanë qenë në Meksik. And we've also been to places like Hong Kong. Kanë qenë në Hong Kong, Canada, në Kanada, Iran, në Iran, Turkey, në Turqi, and a lot of places in Europe. Dhe vende të ndryshme në Europë. Po në Shqipëri, çfarë muzike dhe çfarë veçantie pan dhe gjetën për të bërë pjesë të muzikës së tyre? So it's your first time in Albania, and what have you notified till now, the special thing that you maybe would create in the future something from Albania? We've been here since 3 days, so we try to get into the city, we try to get as much food as we can, as much drinks as we can, to talk to a lot of people, so we can get the atmosphere. And we'll see, maybe tonight or maybe tomorrow, we try to maybe fix something and get something together. Ne kemi vetëm 3 ditë në Shqipëri dhe jemi përpjekur që gjatë këtyre 3 ditëve dhe qëndrimit se i ka mbetur edhe 1 ditë për të ndënjur, të ham sa më shumë ushqim shqiptar, të dëgjojmë sa më shumë shqip dhe të pijmë pije tradicionale, sepse edhe ne jemi një çik si gypsy. Deri tani ata kanë provuar rakin, kanë provuar dhe ushqime tradicionale shqiptare. Dhe sot do të shkojnë të performojnë në Shkodër pas intervistës direkt, kështu që po presin të marrin dhe pak kohë për të krijuar ndoshta diçka nga Shqipëria. Po interesante në bisedë me djemt është që i ka bërë shumë përshtypje our language.
I'm saying, about how it sounds. I ka bërë përshtypje se si shqipja nuk i ngjason me asnjë gjuhë tjetër nga vendet ku kanë qenë dhe tingëllon shumë këndshëm në veshin e tyre. Kjo është ajo çfarë duket e veçantë për ta. Do donin të vinin sërish në Shqipëri, ndoshta për një koncert tjetër ose do të mbajnë kontaktet me Shqipërinë për të qenë edhe Shqipëria pjesë e turit të tyre. So, do you really enjoy Albania these days and Tirana? So, do you want to come again or not? Of course we want to come back because we have been with the people together and it was a lot of fun and it was a great joy for us, and we have also been in restaurants and it was very good food, and it was really I was surprised because it was so good, and so we have to come back, of course. Djemt patjetër që duan të kthehen sepse kanë provuar edhe ushqimin që i ka pëlqyer shumë, që është i përshtatshëm edhe për organizmin e tyre përveç se është tradicional shqiptar, pasi ndryshime nga vendi ku vinë, pra nga Meksika, kishin pak probleme me gjërat pikante. Okay. Këtu përshtaten shumë mirë, kështu që kanë dëshirë të vinë sërish në Shqipëri. And we played on Wednesday one concert in the Cloud, as you know, and that was, the atmosphere over there was really good, and the response of the audience was great. Kur luajtëm tek Reja të mërkurën, i ka pëlqyer shumë atmosfera që u krijua dhe marrëdhënia që u krijua me publikun. E dua muzikën. We love music. And great music. We should say that we love great music, not only every kind of music. E kanë dëgjuar muzikën shqiptare? Have you heard something, any song in Albanian language or? We just heard one song on the radio in the taxi. Yeah. Kanë dëgjuar një këngë kur po vini me taksi për intervistën. And that has quite a nice melody that sticks in my head. Kanë një melodi të veçantë që i ka qëndruar në kokë. You can sing us something or what you have. Yeah. Shinji Fogel. Berba. No, not that song. Yeah, with my voice that I'm called to now, okay. Ndjes për zërin, po okej, kam mësuar një ninull në Shqip, pasi ishin shumë kurioz. Dhe e dëgjuan në radio këtë apo jo? Jo, kjo ishte pyetja më vonë, por në radio kanë dëgjuar një këngë popullore. Sepse duke biseduar për këngë për ninulla, djemtë kanë edhe një përbashkët, pra Austria kishte një përbashkët me Shqipërinë, keni pasur atë këngën tonë Rosat po lahen brenda në liçen. Nuk e din vetëm ne këtë. Jo, nuk e din vetëm ne këtë. You may sing it, Jacob, please. Jacob. No. No, in your language, not in our language. Which song was that? With the duck. Rosat po lahen, la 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 la. Oh yeah, it was in your language. It's a very, very well-known song. Shumë e njohur në Austri. That's a song for kids actually. Kjo na vrau fëmijërinë, domethënë, sepse ne mendonim që kishim vetëm ne këtë. It was our song, an Albanian song. We have something together, as it seems. Yes, yes. Edhe kjo është shumë e rëndësishme për krijimin e festivalit, sepse ne nuk kemi përpjekur thjesht që të vinë artistë të huaj të performojnë dhe të ikin. Kemi një shkëmbim kulturor, kjo është kryesorja. Pra, ata vinë, njohin artist shqiptar, ne kemi ftuar gjithashtu artist nga Italia, nga Izraeli, nga Franca, nga Gjermania, po, dhe njihen me njëri tjetrin dhe kjo është më e bukura. Pra të gjithë këta i bashkon Tirana, i bashkon Reja, që është një hapësirë atraksioni në Tiranë, dhe shumë e bukur, që po ndodhin aktivitete të ndryshme pa pagesë dhe janë të hapura për gjithë njerëzit, dhe kjo duhet fiksuar. Pra të dëgjosh muzikë të mirë pa pagesë, apo të shikosh performues të arteve vizuale apo skenike pa pagesë, është besoj shumë e rëndësishme. Dhe është një ushqim për kulturën dhe për artin në Shqipëri. Patjetër, ushqimin nuk e marrim vetëm nga foodi, nuk ushqemi vetëm nga ajo çfarë ham, por duhet të ushqemi mendërisht dhe shpirtërisht kryesorja. Dhe për këtë ne patjetër që falenderojmë bashkëpunëtorët tanë. Shumë e bukur. Tok Event është një agjenci që po bashkëpunon me Eriona Hankun, që është kryesorja, është producente e festivalit, dhe gjithashtu Edith Pula, që është këshilltare e kulturës pranë kryetarit të bashkisë Erion Beliaj. Dhe ne duam të themi se të hënën, pikërisht të hënën, ne do sillim një përmbledhje të gjithë festivalit, të 7 ditëve. Ne kemi qenë, Bulza ka qenë pjesë me xhirime, po, gjatë gjithë kohës dhe jemi ndjerë shumë mirë dhe kemi shijuar maksimalisht. Ne do mundohemi që ta sjellim aq sa mundet, sepse 7 ditë është shumë për të përmbledhur në 50 minutat e emisionit, por do mundohemi, jemi munduar gjatë gjithë kohës si me grupin, kemi të ftuar intervistat të ndryshme të artistëve që kanë qenë pjesë e Resë. Një pyetje që do doja të bëja grupit, duke qenë se më thanë se këngët i krijojnë vetë, duke
kontribuar edhe disi kulturat e vendeve që ata vizitojnë. Çfarë përmbajnë këngët e tyre, historia ose ku frymëzohen për të krijuar dhe për të realizuar një këngë? How do you get inspired to create your own songs, to compose in places when you go, when you travel? How do you get inspired? Është një ngjarje, një histori apo? Is there any story? You don't have lyrics, pra nuk kanë tekst. E kuptoj, ata por nuk këndojnë, vetëm performojnë instrumental. How do you get inspired? Normally it's the people we meet, and it's the country, it's the culture we explore, and of course it's the land, the landscape, how it feels to us, and all these things together we put into the songs. Okay. Pra është një proces që ata frymëzohen nga njerëzit që takojnë, nga relievi, pra nga pamja që mund të ketë qyteti ku ato kanë shkuar, dhe gjitha këto miksohen, po themi së bashku, dhe krijojnë ndjesinë tek ta që përkthehet me anë të tingujve. Pra ndjesia që ata kanë krijuar, se kanë këngë ritmike, ka këngë të qeta, dhe kjo është në varësi të impaktit që kanë dhënë njerëzit apo natyra ku ata kanë qenë. Është shumë interesant momenti, it's very interesting this moment about this creation. Unë i kam parë djemtë kur luajnë dhe duket sikur në momentin që nisin starton kënga dhe deri në përfundim të saj duket sikur asgjë nuk ekziston rreth tyre dhe është thjesht muzika, janë instrumentat e tyre dhe lidhja që kanë me njëri tjetrin. Mund të themi që në performancën që patën të Reja, në disa prej këngëve që ata performuan, kërkuan që publiku të mbyllte syt. You can close your eyes and enjoy your music. That's why you said that at the cloud, right? Because she's saying that is spiritual song. You have a spiritual music and all this stuff. And dhe kjo është shumë e rëndësishme, domethënë është sikur Seven Seas, kënga që ata do të performojnë më vonë, është 7 detet. Dhe të çon patjetër në një atmosferë të tillë. Në lidhje me faktin pse kërkuan këtë mbylljen e syve që të gjithë të mbyllnin syt rreth e rrotull, kishin diçka, donin një mesazh për t'ju dhënë what you were performing. Why? Why? Because I think it's important for people these days that they have moments, the possibility to do so. Është shumë e rëndësishme ditët e sotme që të marrin kohën e tyre për të ndjerë diçka shpirtërore, duke qenë se për ta plotësuar pak, duke qenë se jeta jonë po merr ritme të ndryshme dhe ne po shkëputemi nga njëri tjetri, nga gjërat shpirtërore. Unë besoj që djemtë kërkuan këtë gjë për të marrë kohë dhe secili të reflektoj me veten e tij dhe për ta bërë let the music think us what are we going to do with our life. Right? But if our audience is closing their eyes too long, we also have songs to wake them up again. Pra nëse audienca nuk mendoj se muzika kanë këngë siç e përmenda ritmike që ata mund t'i zgjojnë dhe t'i bëjnë për të kërcyer. Yeah, that's right. Një pyetje tjetër që dua t'ju bëj djemve është në lidhje me albumet, sepse dihet që këngëtarët, artistët për mbushjen e punëve të tyre kanë realizimin e albumeve dhe më pas turneve të tëra. Për turnet e morën veç, që kanë qenë në shumë vende të botës. Albumet? Okay. Have you realized any album until now? Yes, actually up to now we released 5 albums. 5. Yes, 5 albums. Deri tani kanë realizuar 5 albume. And maybe this is a good point where I can say that we have something for you. Është momenti më i mirë për të treguar që kanë So diçka, this kanë is një a dhuratë present për ju. from Austria, from Vienna. Kjo është Thank një dhuratë you. nga Austria, nga Vjena për ju, për Shqipërinë dhe për Televizionin Shqiptar. Ne do ta vendos, duke qenë se është shkoka shumë me skenografin. We'll put it down on the scenography. Në skenografinë e emisionit dhe sigurisht që këngët tuaja do të jenë tashmë playliste. Because it fits and your songs will be in playlist of Televizion. Thank you. Thank you. Faleminderit. Faleminderit. Sigurisht që ne mund të flasim, por mund edhe t'ju pyes edhe djemtë mund të flasim, por mendoj se mënyra më mirë për të shprehur ato çfarë ndjejnë dhe ato çfarë duan që t'na tregojnë të gjithëve janë performancat e tyre. Ata performuan tek Reja, por ne do donim shumë dhe duam që këtu në studion e Bulzës për ta ndjerë më shumë muzikën e tyre. Por nëse kanë diçka për të shtuar, për të thënë, ndoshta në lidhje me Shqipërinë, We can speak all night about your group and how do you compose your songs and your tourneys and how do you come in Albania, but the best is for you to perform now. It's going to be a pleasure of the television and all the visitors, let's say.
And if you have something else to say about Albania and our culture and your visit here and everything you want, feel free and just do it. Well, there is really one thing to say. We would love to come back to Albania because we've just seen Tiranë now, and tonight we're going to Shkodra and play over there. So we'll see a little bit between, but Albania is much bigger than that. Yes. And the landscape we've seen is really, really nice. So we would love to see more of the country. Pra djemt do të donin që të vinin patjetër prapë në Shqipëri. Të vinin në verë. Yeah, you can come in the summer to visit the south of Albania. Okay. Okej. Ideja është që ata duan të udhëtojnë më tepër sepse deri tani kanë parë vetëm pak nga Tirana. Do shohin sot Shkodrën sepse do të performojnë atje te qendra Arta në orën 7 pasdite. Dhe do donin Shkodra është një qytet shumë i bukur, është një nga qytetet më të very bukura. beautiful city and it is ancient city. Sepse gjatë udhëtimit, po themi që ata kanë bërë në Tiranë, ata kanë thënë që Tirana është një nga qytetet the youngest city that you have ever seen in Europe, right? Tirana. Kanë thënë që Tirana është një nga qytetet më të reja që ata kanë parë, kështu që do të shkojnë të vizitojnë dhe Shkodrën dhe besoj që do të kuptojnë më shumë rreth kulturës sonë, po kanë dëshirë që të vinë sërish, që të kuptojnë më shumë rreth relievit, rreth kulturës së shqiptarëve, që të frymëzohen dhe më pas të krijojnë diçka edhe për ne. Something else? Albanian audiences, great dancers, great listeners. We love the Publiku music. shqiptar është shumë i mirë për të dëgjuar muzikë të mirë dhe për të kërcyer gjithashtu. Do donin të vinin sërish në Shqipëri vetëm për koncerte apo Do you want to come in Albania only to perform something or maybe for another reason for summer, vacations? Get to Because know more we people, friends. ne kemi një det mrekullueshëm. Because we have a beautiful seashore and also the mountains in the north of Albania. We come for the mountains and for the seashore. Atëherë përveç performancave do të vinë edhe për pushime në male dhe në jug të Shqipërisë për detin. Shumë faleminderit And që for the raki. Raki, vazhdojmë që ndrojmë tek rakia. They have tried traditional drink. Oh, sorry. Kanë provuar një pije shqiptare që është rakia dhe e kanë pëlqyer dhe duan ta provojnë sërish. Shumë faleminderit që ishe ti pjesë e Bulzës, gjithashtu edhe djemt. Mendoj se mund t'i lejmë që të shpalosi talentin e tyre të na tregojnë se çfarë i kanë dhënë ata muzikës gjatë gjithë këtyre kohëve. Kjo është edhe Bulza për sot. Ne kishim një intervistë shumë interesante me grupin nga Vjena, të cilët performuan tek Festivali i Rejas. Ne të hënën do të sillim një përmbledhje të këtij festivali 7 ditor. Deri atëherë nga unë Kristina, mirupafshim.